Përshëndetje miqë të dashur, përshëndetje video motivimi për vitin 2021. Dua që me këtë video ta startoni edhe pse sot nuk është një janari, po sot është dita e parë e punës këtu në Zvicër dhe domethënë për këtë vit. Dhe pikrisht dita e hënë shumë njerëz pse fillova kështu. Shumë njerëz zgjohen dhe nuk janë të lumtur sepse bëjnë punën që nuk e duan. Dhe dua pikrisht me këtë video t'ju motivoj që të filloni të bëni të paktën njëherë në javë, të paktën brenda javës diçka që ju e doni, sepse me të vërtetë njerëz ne nuk jemi të krijuar të punojmë kundra vetës. Dhe në librin e fillimeri kam shkruar qëllimisht luaj dhe puno, sepse puna do të jetë si lojë dhe jo dhunë. Por edhe nëse bëni diçka që mendoni se duhet ta bëni, atëherë duhet mundoni ta bëni më të mirin e mundur që ta bëni të lehtë atë se çfarë bëni. Pra prap është edhe te pamja juve se si i shihni gjërat. Dua t'ju falenderoj të gjithëve që keni rrugtu me mu këto vite dhe vitin 2020, ku kemi përjetu të gjithë një situatë që nuk do t'a harrojmë asnjëherë. Por prap edhe atë situatë nuk e kemi përjetuar të gjithë njëjtë, sepse nuk na ka gjetë të gjithëve në një vibrim të njëjtë, sepse me të vërtetë unë aty e kam pa dhe vetën se sa shumë kam ushtru mendjen ta shoh të mirën, sepse e di se në çdo gjë, në çdo situatë ekziston edhe e mira e asajna, dhe do ta shohim, do të thot, me kalimin e kohës se shikoni njerëz, aq më i madh kontrasti, aq më i madh është një problem, aq më i madh është manifestimi. Aq më i madh do të jetë manifestimi asaj se çfarë kemi përjetuar të gjithë së bashku. Dhe me do të jetë ka pas situata, ka pas muaj që unë nuk kam kam harru se është ajo pandemi, kam harru se ekziston, sepse jam marrë komplet me tjera gjana, dhe më thone kam shfrytzu kohën, ku kam qenë ndoshta mbyllur, e kam përjetu edhe vetë virusin, e kam kalu dhe e kam shfrytzu që të merrem me gjona që unë dua, të kaloj kohë me njerëzit që dua, dhe kjo është ajo, sepse ju keni lirinë e zgjedhjes, a do të merreni tërë ditën me lajme, me gjëra që ju japin të tjerët, apo do të zgjedhni ju se çfarë do bëni me kohën tuaj të vlefshme, sepse nuk kemi asgjë më të vlefshme se jetën dhe atyre gjërave që ju japim kohën, ju japim jetë. Dhe si që kam cekur edhe në video tjera, dhe më thonë, çdo gjë që ne japim fokus, japim energji, dhe ajo rritet dhe ato i tërheqim në jetën tonë. Por si që shifet, këto negative shiten më shumë, sepse vedia kolektive i blenë ato dhe dua që t'ju motivoj që të filloni, nuk ka rëndësi cilën ditë, me rëndësi është që t'jeni të kaqshëm, të filloni të bëni ndryshime në vetën tuaj, sepse me të vërtetë nuk do të ndryshoj asgjë në jetën tuaj nëse ju nuk ndryshoni veten. Mund të thoni gjëra, mund t'i folni vetit gjëra, por vibrimin mund t'a keni komplet ndryshe. Dhe nëse kthehem dhe e lexoj, do thotë, reflektimin tim ose ato se çfarë kam dashur të jetoj 2020. Pra, janë shumë gjërat që kam përjetu, që ndoshta edhe nuk i kam shënuar as pak. Të më thonë, manifestimet kanë qenë shumë më të mëdha se sa unë i kam shënuar, edhe pse ka qenë pandemia. Pra, në një situatë ku njerëzit e shohin si krizë, si diçka të keqe, edhe pse e di se kanë vdekur njerëz, por vdesin njerëz çdo ditë, kjo është e natyrshme dhe e di se e kemi përjetu, kanë përjetu shumë njerëz frika, por ata janë frika cilat i kanë pas një vete dhe ato kanë dalë në pahë. Pra, dua t'ju motivoj me këtë video që të filloni të bëni ndryshime me veten dhe të filloni të punoni me veten, sepse është investimi më i mirë, investimi më i duhur që do t'a bëni në jetën tuaj. Dhe të filloni sot tani të bëni diçka, sepse shumë disa njerëz do fillojnë vitin e ri me shumë gjëra, me një duhet ta bëj këtë, duhet ta bëj këtë ndryshim, ta bëj këtë ndryshim, dhe trupi i tyre nuk mundet sepse
ne e krijojmë, dhe më thonë trupi jo në krijojmë shprehi që të mos hargjojmë energji, të apojmë në automatizëm, dhe që ta ndryshoni një shprehi duhet ko 30 ditë, 6 ditë, dhe nëse doni ta ndryshoni një shprehi, atër filloni me një këtë muaj dhe ta ndryshoni një shprehi dhe muajin tjetër dyten, dhe më thonë, mërëna një viti keni 12 shprehi të ndryshoni dhe për një vitën të ndryshoni ju jetën tuaj, dhe më thonë, të merë hapin e parë, cilë është ma i rëndësishmi, dhe pa tjetër se keni marë se nuk du të ndëgjoni këtë video, por të filloni me hapin e parë dhe pastaj, mos kritikoni vetën sëpse, më të vërtit, nuk është e lehtë, di se nuk është ndryshimi i lehtë, sepse të ndryshojmë bindjet të thella, të cilat i kemi besuar me vite, nuk është dhe aq lehtë, por ja vlen. Ja vlen me të vërtetë. Ky është një vit që e di se do ketë ndryshime të mëdha tek njerëzit, do të zgjohen shumë njerëz, sepse këta e kam ndjerën edhe 2019 në kur e kam shënuar edhe një tekst, është ikon në Facebook, 2020 viti i balansit, dhe duhet të pastrohet diçka që të vjen diçka e re, dhe kjo është ajo ku ne nuk duam kontraste, nuk duam probleme, por nëse për shembull nuk kishte ardhur se mundja ime, unë nuk do të isha sot kjo Valentina që jam, dhe nuk do të ecja në këtë rrugtim dhe nuk do të kisha gjitha ato përjetime që i kam pas në vete. Dhe kjo është e bukur e kësaj të kuptoni njerëz se edhe jeta është si kupron vera, vjeshta, dimri, dhe jeni ju ata cilët do t'i përcaktoni ose i përcaktoni gjëra se a janë pozitive, a janë negative, ose me duhet ose s'me duhet, po të kuptoni se jeta është e tillë. Jeta është sikur trahura të zemrës, poshtë, lartë, po sa ma poshtë, para me doni sikur trampolinin, sa ma poshtë, koni aqë ma lartë do të fluturoni. Dhe me çdo kontrast që kam përjetu, në bas asaj që kam fillu mu vetë disu, unë kam ekspanzu, dhe më thonë jam rrit, jam zhvillu, dhe e kam marrë leksionin. Më rëndësi është me marrë leksionin, sepse në jetë nësillën problemet të ndryshme, shdo herë, për diri sa ta marrim leksionin. Atëherë koha që në janar të reflektoni për tërë vitin çdo ditë, jo më njëherë të merrni shumë gjëra, por të hyni në brendin tuaj të meditoni, sepse pse meditimi ju jep qartësi, jemi në kaosin e informacioneve, marrim tepër shumë informacione, duam shumë gjëra, jemi bërë dhe gati sa të mvarur nga gjërat e jashtme, të fitojmë sa ma shumë dije, ma shumë qera, por ku është urtësia, ku i jetoni ju gjitha ato që i merrni çdo ditë, dhe kështu është më mirë çdo ditë ka pak, por ti filloni të jetoni ato. Dhe meditimi ju kthen ka vetja, ju vetëdijson për veten tuaj se kush jeni ju, ju vetëdijson, do të thonë të kuptoni se si jeni mendja dhe pasaj do krijoni nga ajo vetdije, sepse edhe kjo ligji tërheqje, tërhek gjera, bëni këte, bëni afirmime, gjitha ato funksionojnë, por nëse i ndjeni, sepse është vibrimi, është, do thonë, ligji tërheqjes i përgjigjet vibrimit tuaj, dhe ashtu si vibroni, ashtu tërheqni një jetë. Filloni pra për gjitha sferat e jetës të bëni pyetje vetën se çfar duhet të përmirësoj në shëndetin tim. Çfar duhet të bëj diçka të vogël që të ndryshon shëndetin tim, për shembull të largoj sheqerin, të bëj më shumë levizje, të jam më shumë në natyrë, të meditoj dhe kështu më radh. Tjetra e dyta është që të përmisoni raportet, ndoshta raportet me partnerin, raportet me shoqërin, me familjen, me motren, vëllai, nenën, të më thonë të filloni të përmisoni raportet, sepse janë shumë të rëndësishme për jetën tonë. E treta janë financat, pra të punoni të reflektoni me vetën, sepse nëse shikoni vetën se ku jeni me financa dhe a dini, sepse
vinë disa njerëz dhe për shembull kur punoj me ta, unë më thonë diket, okay, thon. Kontoja jote tregon se sa din ti për financa, ose për shembull them, atë sot keti kapital ajo tregon se sa din ti për financa. Do të thonë me kriju inteligjencë financiare, unë jam në Akademi të Bodo Schäfer, tash 2 vite dhe edukohem në këtë drejtim dhe do të thonë kam ndryshime masive, do të thonë kam shumë ndryshime në jetë, nga që kam investu shumë në këtë drejtim në veti. Dhe tjetra është pra të emocionet e juaja, të investoni në vetën e emocionet, të kuptoni programet, të kuptoni gjitha ato gjërat, pse reagoj në këtë mënyrë, pse ndihem kështu, dhe më thonë të merë një përgjithsin për jetën tuaj, të këdheni ka vetja, sepse shto gjenë fillon të ne, dhe tjera janë pasqyre jona, dhe jeta është pasqyre, asaj se si një ndihemi shto ditë. Dhe e fundit është puna dhe kuptimi jetës, të shikoni se të reflektoni, të meditoni për atë se çka më shkon mu, çfar e bëj me lehtësi, çfar e bëj me aq knasësi, sa që harroj kohën. Atëherë, aty të pytni vetën se çfar, për shembull, të marr shembull këtë Miss Shqiptarja në botë që unë kam punu me të, dhe kur ka ardhë, kur kemi bisitu në dy, ajo ka pas komplet një qëllim tjetër dhe ka qenë momenti kur i kanë thanën, këto janë, kjo është një qëllim i është një, thotë kjo është një gjë që du të kry, kjo është pasioni im dhe e fletë ashtu, dhe unë i them jo, kjo është një andre rejshme dhe ajo më shikon dhe thotë unë automatikisht aty kam prek egon e saj dhe më shikon pak sa që diqem se si, unë dua të bekte, unë kam dëshirë të bekte. Dhe kjo është dëshirë e mendjes e egos, ku njëri me ndonë unë e du të bej atë, pikrisht të ka dhonë dikush atë, ose e ki pa tjere dhe ti me ndonë se dhe ti mund të besh atë, sepse ka ndështë atë ardhurat të mira, ose thjesht do në t'japësh vetin atë vlerën se ti ke kry diçka, ose ke ba diçka. Dhe tani kemi ba timeline, kemi shku dhe më thonë mrapa me vite dhe kemi zbulu sa ja ka komplet një talent tjetër, ka një andër tjetër që do t'a bëjmë do shta një intervist dhe do t'ju tregojmë se si ka shku krejt procedura. Dhe aty dhe më thonë ka filloj dhe më thonë trupi me reagu ndryshe, mimika ndryshe, gjuha e trupit komplet ndryshe dhe aty thash kja është andre jote. Kjo është ajo se për çka jeti këtu, sepse me të vërtet njerëz ne jemi inkarnu, rimishëru, ose si ta quajmë këtu, dhe të gjithë kemi diçka, të gjithë kemi një detyrë, dhe që të cilit din të bëja të mas mirin në mënyrën e vetë, nëse është komplet vetvetja dhe ndëgjon vetën, ndëgjon intuitin, ndëgjon zemrën, ndëgjon shpirtin, dhe fillon të beja të nga një herë nga frikson, ajo e di se dhe mund fillimim ka friksu me dalë me full për këto gjana, sepse e kam pas një bindje se unë zdo të flasë, jam femë, në banë me full shumë, se dhe tash jam këtu t'ju them të gjithave që të flasin, që filloni të bëni punën që doni, dhe edhe nëse me vërtet me vite nuk kam fitu asgjë nga kjo, kam investu aq shumë në vete, por e kam ditë, e kam besu dhe sot i jetoj. Kjo është ajo si e themon të besosh para se të shofish, aja është besimi plot. Dhe kam ecë, i kam besu aty në njerëzve, kam ecë në këtë drejtim dhe jam shumë i lumtur. Jam krenare me vetën, dhe më thonë me gjitha ato që kam bërë me vetën. Dhe vazhdoj të jam nxënëse, sepse shumë njerëz mendoj se kanë kry shkollën, kanë kry diçka. Pikërisht ato të shkollës nuk më kanë vlejt asgjë, ato që ka i kam pësu, mas i kam këllu shkollën. Wow. Punonin vetë, duaj një vetën sepse ju jeni dashur vetëm që egzistoni,
sepse çdo gjë që jemi duke kërkuar jashtë e marrë tashmë shumicë. Në çdo gjë që kërkoni jashtë, i keni në vete, gjitha ato i keni në vete, gjitha dashuri, gjitha qerat, por ne nuk jemi ardhë vetëm të duham vetë vetën, por s'pari të duham vetë vetën, por dhe risa të jemi plot, atëherë të ndajmë edhe me tjertë dhe të bëjmë edhe jetrat e njerëzve tjerë, të bukura, të leta, dhe uroj që ky vit të jetë viti më i bukur i jetës tuaj, uroj që të arrini gjitha ato që të shironi, si ti shkruajmë qëllimet, e kam bërë një video, mund të ktheheni në video të mbrapa, por nëse dëshironi, do ta bëjmë përsëri ose ndoshta një meditim që t'ju udhëzoj, ta vizualizoni të ardhmen që ju dëshironi ta jetoni. Ju dëshiroj një vit për plot përqafime, dashuri, paqë, ndoshta në shumë video, në shumë postime, e shifni se unë këto dyja i dëshiroj më shumë të i paqë dhe dashuri, sepse di se kur ju jeni në paqë, kur ju keni dashuri, kur ju jeni të plot, atër vinë edhe gjitha tjerat ju vinë pas. Jetoni në falënderim, falënderimi është një përmbushje, është një mrekulli që mua më ka ndryshuar jetën, edhe sot shkruaj falënderim, edhe sot ndaloj kur zgjohem, kur e shikoj veten në pasqyrë. Faleminderit. Me pyeti një shok, thot Valentina, kuj pi falenderosh? Nuk ka lidhje, universit, zotit, vetit. Falenderoj, ndjenjën e plotësimit e falenderimit. Sa më shumë falenderosh, aq më pak e ndjen frikën, aq më pak e ndjen mungesën. Por ushtrojeni njerëz, në fillim duket të çuditshme, çdo gjë duket të çuditshme, e panjohur në fillim, por ushtrojeni, çdo gjë është ushtrim. Në shodhe ta së qasë pak vidën, kur kam bërë një vaj të rbildu një shko këto hipnozës me tutje, Seven Diamonds, ishim jashtë me gjitha të nxënësat dhe me mësuesin dhe na pyeta i mësuesi, thot, cilat janë metodat që ju ndoshta i përdorni më shumë ti me njerëzit e juaj që me bën ndryshime. Dhe unë si që jetoj unë, do me thonë në tash dhe nuk me ndoj shumë se si do të flasë, se qëfar do të them, sepse lëshona që të vinë spontan, ato që t'janë momentale, jo mendja, kështu, ashtu duhet, kështu duhet, por të vinë me ndjenja. Dhe disa folen dhe vjen të unë dhe i them, thëmë, unë jam shumë falenderuse që jam këtu në rrethin tu, jam shumë falenderuse për gjitha ato. Dhe fillova të falenderu në për asë shumë gjera, asë isha në falenderim, sa që tregova dhe atë ngjarjen e ati, do të thonë ngjarjen time, kur unë kam shku me shiku filmin me bashkëshortin ku jam vetëdijsu dhe unë sesa i marrja gjitha gjanat si të mirëqena, si asgjë dhe isha aq si isha falënderuese dhe do të thonë aty ku jam vetëdijsu se nëse e keni lexuar në librin Besoni fuqinë tënde, aty e keni historien ku me të vërtetë nga aty me ka fillu me ndryshu jeta ime, sepse s'ka kalu ditë pa falenderu. Dhe thot mësusi, basi e përfondu me ndaloj mu dhe tha Valentina ban me t'py diçka. E thëm porna, tregom se si ti arrin t'jesh kaq shumë e lidhur me vetën të ndët lartë. Dhe tregom se si, do me thonë, arrin t'jesh kaq shumë falenderuse. I them, unë e shënoj qdo ditë, unë e kam ushtru këtë me vite, unë e kam ushtru me vite të shof ashtu si shef shpirti. Është natyrshme që nga një herë jam edhe në ego dhe është natyrshme që ne kemi edhe egon, por kur të flas, kur të jap mësime, kur ndaloj dhe çdo herë ushtroj që të shoh ashtu siç ne jemi dhe t'ju shoh ashtu siç ju jeni.
dhe pikrisht aty e pash edhe veten se sa shumë jetoj në atë ndjenjën e falënderimit, ndjenjën e plotësimit dhe lejoj pastaj të rrjedhin qerat, nuk shkoj me dhunë, e di se nga një herë mendja me përzihet, ashtu, kështu, por përsëri, them kur të është në pytje, ndoshta me bëndë, me bëndë një gjë, por them nuk ka rëndësi se sa shumë ti bëndë në një drejtim, po ka rëndësi se sa shumë ti dashuri qëtë në atë se qëfar ti bëndë, sa shumë dashuri kiti për atë se qëfar ti bëndë, sa shumë e dënti atë se qëfar ti bëndë. Dhe njerëzit e ndjenjë, sepse me të vërtetë sot kemi asë shumë njerëz inteligent, asë shumë njerëz që din, asë shumë libra, informacione, thënje të ndryshme, por njerëzit e ndjenjë energji, nga një herë nuk më vinë edhe fjallë se di shumë gjutë huja dhe kam mësu në anglisht, gjermanisht, kam lexu, dhe më thonë më shumë në këto dy gjuhë, si të mos në gjermanisht viteve të fundit, dhe nga një herë ndoshta nuk di dhe aqë mirë t'i spjegoj gjerat, fjallët nuk më vinë dhe tash kam fillu ma shumë shqip me lecu dhe them nuk ka rëndësi, më rëndësi është ta marrin mesajin, energjin, sepse energjia është të qeshtë, jo fjallë që i folim, jo ato së qëfar ndëgjojmë, por energjia, sësa ti reflekton dhe më thonë ata së qëfar ti e thu dhe sa e dënë ti atë se qëfar bënë, sa i dënë njerëzit, sa i kupton njerëzit, sa ke empati ndaj njerëzve tjerë, sa e kupton mas pari veten. Veten, sepse çdo gjë fillon tek ne. Ju uroj nga zemra një vit për plot dashuri, paq dhe besoni në emrat e juaja, besoni se ju mundeni, ju jeni krijues të realitetit tuaj, besoni sepse çdo gjë është tek besimi, se pa besu nuk do ta bëni hapin e asnjë drejtim. Besoni se mundeni, punoni në vetbesim, punoni në vete. Kaq për sot, ju dua, faleminderit që keni ecë me mu, faleminderit për gjitha mesajët edhe ato ndoshta që s'ka mundur t'i hapi asnjëherë. Ta dini se gjitha këto video, gjitha këto gjera i baj për juve, natyrisht se baj punën që unë dua dhe atë që është thirje, që ka qenë thirje, që është mision për mu dhe jam këtu për juve. Ju uroj një ditë të mrekullueshme, një muaj të mrekullueshëm, një vit të mrekullueshëm dhe shumë dashuri për juve.